Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Predikimi I fesë islame është ardhur prej pejgamberëve. Predikuesit e parë në sipërfaqen e tokës kanë qenë njerëz të zgjedhur, profetërit, pra pejgamberët. Pas tyne, ashabët e tyne ose ulemat që kanë mësuar prej tyne dhe kanë vazhduar jetën, kanë vazhduar misionin e profetëve. Kështu para se me hi në këtë temë, me zhvillu pak bisedë me te, do t'ju tregoj juve që jeni pjesëmarrës këtu. Davet me bon më të mirin davet, më të mirin që mundesh me ditë ti, Allahu nëse nuk jep sukses, ti s'ki çka bësh, je që s'po dish. Këto po du m'ja u dhonë si njohuri të përgjithshme. Për shembull, pejgamberi Nuh, çfarë daveti ka bon 950 vjet? Wa ma amana min qaumi illa qalil. Pak popull kanë besu prej kombit Nuhit. As ka ditë me bo Nuhja? Ose Idrisi, mas Nuhit që ka ardhur, ose Luti, ose pejgamber tjerë. Kretë kanë ditë, mirë po, rezultate kanë pas pak, ama punën e kanë ba tip top. Ne, Muhammedin ton, alayhi salatu wassalam, ummeti Muhammed, për të cilën thuhet edhe në Mevlid, shqip, po është hadithi I pejgamberit, leu kana Musa hayyan ma tabi'ahu illa ittiba'i, ma wasi'ahu illa ittiba'i, për të ishte Musa gjallë, kish me më pasua mu. E na kemi në Mevlid këtë pjesë, ku knohet edhe nuk spjegohet. Edhe kombi Musës kish pas thonë, prej umetit Muhammed t'ishim kanë. E umeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam, pra me ardhjen e Kur'anit, edhe me ardhjen në sipërfaqen e tokës, njeriu më I mirë që ka kriju ndonjëherë Allahu subhanahu wa taala, në tjetër tokë jemi, tjetër shoqëri jemi. Pak me bo davet, thirrje, bëre që të kime pas shumë. Me këtë drejtim tash, u morëm vesh. Daveti jonë e mësuam prej Resulullahit sallallahu alaihi wasallam. Po unë duhet ju them juve që keni ardhur dhe me diskutua këtë bisedë, dhe kolegët e juj, hoxhallar e profesor, se daveti nuk bëhet ekstra vetëm prej hoxhallarëve. Thirrja bëhet edhe prej profesorëve të arsimit. Pejgamberi alayhi salatu wassalam I ka thonë Aliut radiallahu anhu, o Ali, me kënë ti sebeb një me përmundin, është ma mirë se të kish një shullon apo zabel të math me kafsh, ose dynjën dhe çka ka në te, prej transmetimit, dallimit tjetër. Kurse predikimi bëhet prej të gjithë njerëzve, aq sa ju takon. Kurse gjërat e thella, ulemat që janë të thelluar, rasikhune fil ilm, që janë të thelluar dhe hulumtojnë diturin, këto detajet e fesë islami I tregoj. Kurse të tjerët kanë këtë për hise me bon davet dhe thirrje. Thirrja më e mirë është ajo që është më e sinqerta. Më e sinqerta, por lodhjen e don. Lodhjen e don. Unë kam me ti marrë dy shembuj të çuditshëm të jetës time. Në vitin 1987 hapam Radio Kair. 1987. Me 4 tetor, zëri pari imi ka qenë, ju flasim në gjuhën shqipe nga Radio Kairoja. Unë filan fallani, me emën e mbi emën Mazlami, ju foli në gjuhën shqipe, transmetim të drejt për drejt nga Radio Kairoja në valet 950 MHz të shkurtë, valë shkurtë. Këtë muhabet kur e zgjatëm na, pas disa mujve, profesorit tim, I cili është akoma gjallë, është 90 vjeç, është në Gjidde,
i qova një letër. Thash e kam lënë Kosovën, e kam ardhur në Kairo përsëri. Ato kam pasur në 5 vjet në Damask, profesor. Është njëri tip top, shumë i ngritur. Ai më ka thonë një fjalë, do ta përmendja atë fjalë para se më shku, por kur të bëjnë një harresje do kënd të më kallzoni ku isha në bisedë. Thirrja në Islam dhe daveti tha është art. Nëse s'ta ka dhënë Zoti s'dish me vë davet. Se kije, si e për tonë. Kjo mbaresh fjallet. Kurse, që ky profesor e ka emrin Nuruddin Karali, tash në gjallë, tash që u hap Siria, u kthye në Siri për 3 mujve 4. E unë fola në telefon me ta, tha do të kthehem për me tu, më vdek në Siri. Kur e hapëm Radio Kairon, i qova letër këtij hoxhës tim. Thash e ndrova vendin e thirrjes, Thash e kam lënë xhamin në Prizren, se isha imam në Tërzimahall, 87-ën, pasi që kreva shërbimin ushtarak, jena imam në Tërzimahall. Kurse pas diplomimit, kom pas hynve 85-ën, po një periudhë, një vjeqare, 86-ën komplet, kom kënë shërbimin ushtarak. Kur ja qova këtë letër profesorit tim, ma ka qu një letër e para 5 vjetë ja kom përmend, ka qajtë për atë letër. A kije? Thash e kam në për libra, pa kush e gjanë ato, ku me ditë ku është libra. Ma ka qu me shkrim dore. Këto fjalë mi ka thonë. Allahu ta ka veshur tyje, petkun, robën e davetit. Zëri ytë që të shkoje prej Radio Kairos dhe kaloje dalgat e oqeanit Atlantik, të kaloje në kontinentet tjera. Me këtë bekim që Allahu të ka dhënë. Po që se e traston mesazhin që ke hynë ta, këtë pekt, këtë robë, ta gjvesh, për shkak të tradhtisate, dhe nuk ta vesh ma. Që edhe atëherë më ka bo, më ka qitë në vaj, edhe tash më qitë në vaj. Ky mesazh nuk është si ai mesazhi që e bëjnë krishterët, a ke pa që shtojnë Zoti hini në zemër teme, bonja një vend Zotit, se të ka hinë Zoti këtu, të ka hinë Zoti jaj. Allahu Gjelle Gjelalu është krijuesi i gjithësisë, nuk i hinë kërkuj në zemër, është mbi shtatin qiell, është mbi fronin e tij, inna Allahe alel arshi stewa. E Allahu Gjelle Gjelaluhu këtë sinceritet kujtja jep, Allah i mboft me sinceritet plot, edhe inshallah deri në vdekje në vazhdoj kështu. Kështu që metodika e davetit është shumë e çuditshme. Në një këtë bisedë më kujtohet rasti shumë i çuditshëm, forma dhe si e mësësh. Ti edhe e mësësh, po edhe prej dikuj e marrish modelin, se secili popull, në secilin kombë ka metodika dhe modele të ndryshme. Për shembull, unë më shku në Arabi avlej për Arabt, ose më shkue në Turqi avlej për Turqit, ose më shkue në Pakistan, në Indije, në vendet që ka shumë musliman. Avlejshti për davetin ti këtu që bësh. Unë nuk thom as po as jo, se kam provuar me dalë, ose për në Afrikë. Kurse këtu, kemi pas në Rahmetli Haxhi Kemalin, e ka njoft shqiptarët shumë, e ka mbajt pas luftës kullën i jetimave në Prevall, po unë ato, me thonë, kemi najtë prej 80-ës vitit, 81-ës kemi fillu bashkë jetën me ta. 2 gjona dhe në varrimin e tij kam theksu, dhe tash juve po ju thonë djem, që metodika mësohet edhe prej tjerëve të i pa, dhe davetit. Prej ti mësova edhe realisht, po thamë këta, edhe pse na kemi bon për para, edhe shqiptarët janë bukë dhonë se mysafir presime, shkoj me senere, po të ky rast specifik,
Shtëpi s'kishte të 81, 2 të 3 deri vonë, tash mos luftës ka bën banesë, s'ka pas shtëpi. Se ke na thirr ke gjatë buk, shumë buk dhënës. Shumë buk dhënës, a shtëpi s'kishte. Jetonte në Meqirane për shtëpia të hallkëve, lyje, zhyje, restaurove, bane këthe, me jetu do vjetë, të një dilë kjo pjatë të shkeke që të shkunte. Me gjitha, bukdhanje këbëj ke shumë, prej ti bashkë mësova bukdhanje. Kur punuam Radio Kairo, që punuam, me tonë të 81 të nisha njoftu, 81, se në 80 imam Berekli më kanë. Është histori e gjatë, kjo punë dhe shkrej shumë gjatë, kam fillu davetin në Prizren, në gjuhën Shqipe, në 80 në Berekli imam, për Ramazan, Rahmetlia i Miftija ati zemanin në ka pas shti. Në 81 e këni, e unë në 88, në 87 hapëm Radio Kairo, në 88, në 89, në fund të afër 3 vjetë punuam. Erdhi Haxhi Kemali mas një vjeti e sa, që si mi pa, na solli prej Prizrenit pak sugjukë dhe pak mishthatë në Kairo. 5-6 ditë ka nejtë atje në Kairo, asë një ditë në qytetë s'ka dalë. Hajde dalim në qytetë, ja s'kam nevojë, s'kam dalë me pa asë ndërtesa, asë asfalt e rrugë. Kam ardhë juve me ju pa, edhe nejti 4-5 ditë edhe u këthy në Prizren. Prej ti e kam mësua bukdhanjen të një kur kemi ardhë mas luftës këtu, edhe para luftës, e pa të mba si simbol, ose si thur, si tradit, gjdo gjuma, 5-60 vetë, 70 vetë, kanë të ashe që jabanji i hujet në gjëmat, ose në kojmë lagjes, me këthyje me edhan bukën, e bëjke gati, dyqanin me 2 nere me qëtani një punojke, 60 vetë, 70 vetë, 80 vetë, të dhanë bukë. Atë metodike kemi praktikuar, alhamdulillah, dhe unë e këtu në shtëpi me familjen time, shoqe të bon pilafin, ose të i pjek kofqate, unë e pilafin e të bon 50 vete, 30 vete, 40 vete, 70 vete, e deri në 80 vete, se sa zinke ku bequ shtëpia e vogël, edhe 100 kemi nejtë këtu. Këto prej ti Rahmet Shpirti, pas të inshallah në xhenetli. E dyta prej ti, edhe një metodik qetër. Apo do me bo davet, ti po thirrje, po del me baco hoq, del në për fshatrën qytet, del shëtit, ta shohish ku ka deke, ka karik me peshkir. Aty ka deke. Shko, tha, aty foli për namaz, sepse apo kujdesh që ata janë në vdekje falina. Çfarë metode? Ka s'kemi ec pastaj. Këtë trojet shqiptare, në përjashtim Shqipëria mbyllur o ko. Se këtë të tokat tona, Maqedoninë, Kosovë, të hecnin të hine për vende ku ka peshkira. Kur hishin 10 vetë, 15 vetë, 20 vetë, vinshin grupe, ju kalzëshim Erkanul Islam, Erkanul Iman, çka në feja islame, çka është namazi, çka është shkolla. Këto dy gjona shprehi dikush duhet me t'i qelë. A mbi gjitha, daveti nëse je ambicioz, po e thënë gjuhën shqipe, ase je i përkushtuar për davet, Allah i të mëson edhe lutju. Po kur Rabbi zidni ilma, o Zot, ma shto diturin. Nëse Allahu Gjallëshanu ta pranon këtë, ta jep pelqimin, të ufik min Allah. Si të vjen pelqimin prej Allahu Gjallëgjellalu, Allah i ka me të një mua. Allah ju një moft mua, ju një moft juve dhe kretë, kush dënë këtë rrugë me majtë, edhe është rrugë nderit, se ti pjesëmarrë si je në mesazhin profetik. Edhe plus je të ummetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Barakallahu fikum, mirëse na keni ardhur, Allahu ju shpërbleft. Edhe kretë ku kush të ndëgjuhet, Allahu ju shpërbleft e ju një moft.